Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë me ministrin e Brendshëm Zotin Fatmir Xhafaj, sapo kemi folur për vettingun në polici. Është një tjetër proces vettingu edhe më i rëndësishëm që po zhvillohet, zoti ministri. Megjithatë, për sa i përket vettingut në polici, ju keni një prognozë se çfarë mund ndodhë, se sa mund të jenë numri i punonjësve të policisë që do përjashtohen? Yes. As si mund ta dinë gjithë? Duke qenë se është folur gjithnjë për një polici me probleme, varet nga procesi. Këtë nuk asa mendoj dot se si mund të jap numra për një proces që do ndodhi. Në qoftë se numri do jetë i lartë, ku do zëvendësohen këta punonjës policie? Besojnë që është pak më e thjeshtë se rasti i gjyqtarëve dhe i prokurorëve. Pse është më e thjeshtë? Po është më e thjeshtë dhe ne besoj që këtu ka që ne e kemi menduar edhe këtë gjë. Edhe sigurt janë 10, edhe sigurt janë 100, edhe sigurt janë 200 till apo edhe më shumë, po tjetë nuk e di, mbetet nga procesi. Për shkak sepse e para fal faktit që mbas shumë vitesh errësir Akademia e Sigurisë është vepruse edhe mjaftë rezultative to? Në vlerësimin tim, por jo vetëm vlerësimin tim, por edhe të shumë njerëzve në polici, por edhe të shumë agjensive tjera që kanë përfituar nga shërbimet e saj dhe nga bashkëpunimi me të. Dhe është plotësisht e mundshme që Akademia në një kohë të shpejtë dhe duke shfrizuar kapacitetet që ka të plotësoj çdo lloj vakumi që mund të krijohet në këtë aspekt. Një gjë është e sigurt, askush nuk mund të hyjë më në policinë e shtetit nëse nuk kalon nga Akademia e Sigurisë. Do në varësi me atë çfarë pretendon, nëse do të jetë një polic i thjesht me graduar, padyshim do të ketë kolegjin e policisë, do të ketë pasaj nëse dëshiron që të ngjitet në karrierë dhe të përfitoj gradat e sipërme, pra të menaxheriale, natyrisht do të bëj më shumë shkollë, më shumë pra bachelorin, tash ne po shpresojmë të hapim dhe masterin në akademi, por ka dhe një mënyrë tjetër që djem dhe vajza që kanë mbaruar arsimin e lartë, mund të hynë me një kurs të përshpejtuar me një vit në akademi, të pak me një vit, pra në qoftë se ti ke një diplomë për juridik, për financë, për elektronik në rastet e nevojave që kemi ne për policinë kriminale dhe ke një diplomë, ke një master, besoj që është e mjaftueshme vetëm që të bësh një plosim të lëndëve policore ose lëndëve penale që të titullohesh oficeri policisë. Si e keni parë procesin e vettingut tek gjyqtarët, zoti Xhafaj? Ju jeni një hartuesi, le ta quajmë, ose një nga personat me shumë kontribut në reformën drejtësi. Dy rezultate kemi, 50-50, le ta quajmë, një gjyqtar që nuk e ka kaluar klasën. Nuk është besoj çështje numerike. Ajo që nuk pritej për një pjesë të mirë dhe ajo që dëshiroi nga shumica dërmuese e njerëzve në këtë vend ndodhi. Vettingu filloi. Kjo është gjëja më e rëndësishme dhe besoj unë që ka filluar përsëmbari. Po pse nga kush nuk pritej? Po ju e dini shumë mirë se sa çfarë lufte është bërë për ligjin e vettingut me gjykatë kushtetuese. Partia Demokratike e çoi në gjykatë kushtetuese, çoi në Komision të Venecias. Gjyqtarët, një pjesë e gjyqtarëve, prokurorëve, një pjesë e drejtuesve të gjyqësorit dhe të prokurorisë kanë qenë tejet agresiv dhe kundështar të ashpër të këtij ligji dhe përgjithsisht të reformës në drejtësi. Deri ditën e fundit një pjesë e mirë e tyre për shkak të premtimit politik nuk besonin që ligji vettingut do të realizohej. Kjo ishte arsyeja që nuk respektuan atë mundësi që u jepte ligji që 45 ditë mund të rriqeshin nga procesi i vettingut. Pikrisht se nuk e besonin këtë gjë. Megjithatë, zoti Xhafaj, mund të se për shembull unë vetëm një emër di sipas ambasadorit që e pengoi reformën për
për një vit e gjysmë dhe ai është Adriatic Lala. Unë besoj se ambasadori do dilte, do dali, do duhet dilte. Kush politikan e pengoi? Me listë. Nuk besoj se ju e dini besoj apo jo. Kush politikan nga opozita e pengoi reformën drejtësi? Partia Demokratike ka qenë kundërshtare e gjithë këtij procesi. Partia Demokratike e çoi ligjin në gjykatë kushtetuese, e çoi në Komision të Venecias. Po mirë, ajo e çoi sepse do kërkonte standardet. Kështu të paktën ka deklaruar. Po sigurisht, dhe çfarë do të çosh në ligj gjykatë kushtetuese se nuk ka më gjë të keqe besoj. Por ta penguara çoi gjithë këtë proces. Për shkak sepse ligji nuk ishte as nuk ishte gjë tjetër veçse një reflektim i drejtë për drejtë i asaj çfarë kishte votuar vetë Partia Demokratike tek dispozitat kushtetuese, tek aneksi kushtetues. Ky është një fakt i njohur publik. Zoti Xhave, nëse dëshironi të ridëgjoni përsëri për lezet të këtij emisioni, atë ridëgjuat. Po kjo besoj se ju kaq ju kënaq besoj. Megjithatë, si ju duket fakti që ne sot për shkak të vonesave të politikës dhe përgjegjësive të mëdha të politikës nuk kemi gjykatë kushtetuese, ëh? Po të kemi një kaos, nuk dim ku ta çojmë. Besoj që është shumë herë më mirë se sa që ishte di. Kjo për të gjem shumë i sigurt. Dhe do jetë shumë herë më mirë nëse se që sot. Mos ta kemi fare se ashtu siç e kishim, po thoni. Po më mirë ashtu. Po për sa kohë do vazhdoj kjo? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme dhe unë besoj që është punë javësh edhe punë muajsh dhe ne besoj do të kemi gjykatën kushtetuese që duhet të kemi. Punë muajsh? Besoj. Shumë shpejt, besoj. Do t'i duhet që procesi vettingu të eci pak merit me më të shpejta, në mënyrë që kandidaturat, KD-ja, që është organi që bën vlerësimin e kandidaturave që i paraqiten Presidentit të Republikës dhe Kuvendit, mund të vetohet, të ketë aftësinë pasaj për të bërë vettingun, vlerësimin gjithashtu të kandidaturave që janë sjell nga Presidenti i Republikës dhe Kuvendi dhe në pas është Presidenti arsye... dhe Kuvendi që si pas parashikimit kushtetus do të bëjmë për zgjedhjen për kace. Ka arsye që përvonohet vetingu apo është një proces i vështirë? Është një proces i vështirë. Absolutisht është një proces i vështirë. Të mos arrojmë që është një proces. Gjitha dhe që janë përfshirë atje nuk ka një proces pa njohur vetë. Ka qenë domosdoshme që ta përtypin mirë ligjin, metodikën e ti, mos harrojmë nga ana tjetër se ONM-ja janë të huaj, duan kohën e tyre që të njihen me dokumentat, që dokumentat përkthehen, voluminozet përkthehen nga Shqip në Anglisht, ata të marrin kohën e nevojshme për t'i lexuar gjithashtu për dhënë rekomandimet e tyre, për dhënë sugjerimet e tyre konkrete. Nga ana tjetër, edhe komisionerët janë në një proces të plot të panjohura nga pikpamja e metodikës dhe e vlerësimit. Natyrisht do duhet që të jenë shumë të kujdesshëm sipas me për të gabuar sa më pak në këtë proces dhe në mënyrë që të kenë sa më pak punë për kolegjin e apelimit. Megjithatë, zoti ministër, besoj e keni ndjekur në një moment ambasadorin që tha jemi të interesuar që të ketë ndjekje penale edhe nga radhat e shumicës. Ka korrupsion në qeverinë e Smajtës? Pse e thot ambasadori këtë? Spari, unë besoj që kur thot të gjithë ambasadori ka gjithë drejtën e tij dhe kushdo që të mos e shohë korrupsionin blu, roz, të kuq apo jeshil po desh. Po pse nuk ka goditje atë në radhat e Smajtës? Po e para njerëz se prokuroria është prokuroria se ka një akuzë nga shumë nga opozita që e keni kapur prokurorin, keni po tentoni të kapni sistemin, si përgjigjeni këtyre akuzave? Po çfarë thjesht. Çfarë thjesht sepse sistemi në vetvete është ndërtuar që të mos e kapi as e majta, as e djatha. Vetë sistemi është ndërtuar, arkitektura e sistemit dhe ne do të jemi shumë shpejt do të bindemi për të fakt. Dhe të mos harrojmë fakt, një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme. Prokurorët sot nuk janë prokurorët që ishin dje para reformës. Sot prokurorët janë tërësisht autonom në vendimarrjen dhe në përgjegjësinë që kanë për një dosje hetimore. Pra prokurorët nuk kanë rëndësi se ku janë, janë prokurorë në krimet e rënda, janë prokurorë në prokurorin e përgjithshme, janë prokurorë në Sarandë, apo janë prokurorë në Tropoj, ata janë të gjithë të barabartë dhe kanë të gjithë pushtet
të plot midosin. Dhe unë nuk besoj se këta 400 prokuror... Këtë thotë ligji, zodi Gjavaj, po ka guxim një prokuror të hetoj një minister në detyr, kjo është pyetja. Apo unë pyet për ligjin, apo unë pyet për maliqin. Jo, për ligjin. Po unë pyet e për ligjin, ligji dije, më falë, ligji dije, para shikonte që autoriteti i prokurorit më të lartë dhe autoriteti i prokurorit të përgjithshëm ishte përcaktues për fatin e një dosje hetimore. Sot 380-400 prokurorë të Republikës janë autonom për çështjen e tyre. Janë të lirë të vendosin. Sa kohë që ligji ua ka dhënë të liri, a do jenë ata në gjendje ta ushtrojnë këtë gjë apo jo, mbetet për të provuar. Në unë nuk besoj që të gjithë ata janë në pushtetin e frikës të pushtetit të radhës. Të gjithë ata janë aq më keq akoma, aq më shumë akoma nuk besoj që të gjithë ata që nga të majt apo kujdesun se çfarë. Nuk besoj. Unë nuk i etiketoj kështu të majt dhe në të djatë prokurorit. I ndaj në të përgjeshën dhe të papërgjeshën. Ka një përgjeshën se po goditen vetëm ish prandaj. Së pari njërë unë nuk shikoj në i ministrat të LSI-s që jetë goditur. Po hetohen, sigurisht. Nuk është goditur, e vërtetës. Pra, se qëfar është në, i tjemi të sakë, se qëfar është në jetim, ju takon prokurorve dhe atyri që kanë qështje konkrete. Nuk më takon mua të afem të gjë. Por e gjithë kjo tymnaj bëdë vetëm dhe vetëm për ta goditur, për ta paralizuar sistemin që të veproj. Dhe kjo është një loj agresiviteti, biles kjo është një loj intimidimi për pjekje që politika bëndaj prokurorisë dhe gjukatës. Si e gjukoni dhe tani punën e krye prokurores Arta Marku? Keni i vlerësim për të? Nuk më takon mua të gjukoj zonjën Arta Marku, por ditë them që mardhënia, për aq sa ne bashkëpunojmë, përsa më takon mua si minister dhe përsa i takon asaj si prokurorit të përgjithshme, me kufizimet që ka funksioni saj me kushtetutën e re, unë dëshiroj të them që sot që ka një frym tjetër në marrëdhëniet ndërmjet policisë dhe prokurorisë. Ka një bashkëpunim krejt tjetër, të paktën për çështjet penale në fushën e luftës kundër krimit të organizuar, kemi një marrëdhënie krejt tjetër. Unë në disa raste kam vlerësuar punën e prokurorisë rrethëve gjyqësore, ku ne kemi bashkëpunuar fort për çështje shumë të rëndësishme penale këtu në Tiranë, në Durrës, në Shkodër gjithashtu, në Lezhë kemi pasur çështje konkrete, çështje kundër grupeve kriminale, çështje kundër për çështje korrupsioni edhe një sër çështje të tjera. Dhe prokurorët kanë një frym tjetër, marrëdhënie e bashkëpunimit natyrisht në kufijt e ligjit. Mos harrojmë asnjëherë që prokurorët kanë drejtimin dhe kontrollin mbi hetimin penal. Zoti ministër, në fakt është vërtet ka patur disa goditje për atë që cilësohet grabitja masive e pronave në Bregdet, Lezhë, Kavaj, Vlorë, do ketë edhe në zonat tjera? Besoj që po. Në cilat qytete? Janë, ka çështje që janë në Tiranë, në djenin time, në Durrës, në Vlorë, nuk të ashtë të jemi sinqertë, nuk në Shkodër më duket, edhe përvazhdojt me intensitet të punohet. Ta shi të kuptojmë një gjë. Hetimi nuk është si emisioni televiziv. Jo, sigurisht gjatë disa muaj. Po mund gjithë dhe vite. Dhe mund nëzit, sepse bëhet fjalë për përgjegjësi penale të një, duhet jemi shumë të kujdesshëm. Po. Kur pasaj dikujt i atribojmë një përgjegjësi penale të caktuar. Kështu që, kur ndaj një njeriu, cili do qoftë ai, formulojmë një akuzë penale. Duhet jemi shumë të kujdesshëm. Demagogjia edhe retorika politike nuk duhet të barazuar me detyrimin dhe ushtrimin e përgjegjësisë penale, se janë dy gjëra krejt të ndryshme. Gjua pa dogane e një politikanit pa përgjegjshëm dhe përgjegjësia që ka një prokuror apo një punojnës policie ku referon një qështje, apo një prokuron ku ngre një akuz dhe një gjyqtar ku reblerson atë akuz. Janë dy gjera krejtë ndryshme dhe duhet është një proces i vështirë që nga për njizjen e ti që nga krijimi, që nga filimi deri në krijimin e provas dhe përcaktimin e me gjitha të zodi Gjavaj, nuk është do kohën e vetë. Nuk është të shojmë. Është shumë e rësishme që më në fund policia ka filluar të trajtoj
fenomene të saj natyre. Ka marrë kurajo, ka marrë zëmër, ka marrë, është e motivuar për trajtuar fenomene të tilla dhe i ka trajtuar to pavarësisht përkatësisë politike. Mos e harroni asnjëherë këtë gjë. Pavarësisht përkatësisë politike. Si në rastin e Lezhës, si në rastin e Rogozhinit, si në rastin e Kavajës, policia nuk ka pa asnjë lloj ngjyrimi politik. Dhe aty ka njerëz që kanë janë njohur për afiliacionin e tyre politik me PD-n, me LSI-n apo edhe padyshim me PS-n. Dhe kështu ju siguroj që kështu do të jetë. Edhe në të ardhmen nëse do të ngrihet akuza. Nuk kanë si se goditjet e korrupsionit në nivele kryeministri e ka bërë të qartë në disa raste kur ka trajtuar fenomene të kësaj natyre, përfshi dhe zyrat e regjistrimit të pasurive të palëshme. Pavarësisht nga kjo, goditjet e korrupsionit në nivele të larta ende mbeten në le të themi një diçka që nuk po e shohim. Kjo do të thotë që do jetë do të ta presim vetëm nga SPAK derisa të kemi SPAK-un, nuk kemi goditje. Unë besoj që edhe këto që ka bërë policia dhe prokuroria këto kohë nuk janë hapa të vegjël. Janë goxha hapa të konsiderueshme që duhet të marrin mbështetjen dhe vlerësimin e nevojshëm dhe jo përpjekjeve për ta intimiduar dhe për ta sulmuar policinë dhe prokurorinë në këtë çfarë ka bërë. Por natyrisht ky është një proces që nuk duhet ndalet pavarësisht se nivelit të zyrtarit të përkatës. Por është një proces që do të vazhdojë. Unë jam i bindur. Sa kur krijohet zoti Xhafe në ato parashikime që ju keni? Mendoni në ver siç tha ambasadori Lu? Besoj që po edhe unë kështu mendoj. Pra deri në ver do jetë mbaruar procesi i atyre individëve që duhet të kalojnë vetingun? Po, besoj që po. Besoj që po. Besoj sepse edhe vetingu do të njohë ritme të tjera, hapa të tjera shumë të shpejtë edhe besoj që ndoshta do ta kemi këtë rezultat në periudhën e verës. Dhe diçka për sa i përket krimit, zoti ambasador përmendi një emër që ne nuk e njihnim, Met Kanani, i arrestuar në Bodrum të Turqisë. Kush është ky individ? Çfarë ka bërë realisht? Ky Met Kanani është një person me aktivitet kriminal, është një kriminal, e thënë më shkurt. Po. I cili një peshk i madh, i cili ka një aktivitet kriminal intensiv në fushën e trafikut të drogës. Po. Është i njohur për aktivitetin e tij kriminal jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet fqinje, ka pasur procese të tilla edhe në Greqi, në Turqi, në Maqedoni. Ka pasur një policia shqiptare vitin e kaluar i inicioi, referoi një çështje penale për këtë person. Ky procedim policor është ka avancuar, duke qenë një angazhim i përbashkët i disa agjencive, përfshi dhe agjencitë turke që veprojnë në këtë fushë, e cila dha një rezultat shumë pozitiv me kapjen e këtij personi dhe unë besoj që ai nuk ishte dhe nuk do të jetë i vetëm në përgjegjësinë penale. Do ekstradohet drejt Shqipërisë apo ka ardhur në Shqipëri? Jo, nuk besoj që do të jetë i vetëm në përgjegjësinë e tij penale, kaq mund të them për sot. Dakor. Dua t'ju pyes pak, meqense jemi drejt fundit, zoti ministre, për sa i përket le të themi zhvillimeve politike. Ju jeni një politikan i vjetër dhe do doja një opinionin tuaj edhe atë se si po e menaxhon qeveria shqiptare negociatat me Greqinë në këndvështrimin tuaj. Unë besoj që ministri Bushati është duke bërë një punë të shkëlqyer në këtë aspekt për t'i normalizuar këtë përgjithësisht ka një ftohje të marrëdhënieve nga Greqia me Greqinë. Greqia është një fqinjë hyn historik, në cilën ne kemi njësë problemesh të mbartura. Ajo që po bën kryeministri, ajo që po bën ministri jashtëm, qeveria shqiptare është që nuk po i shmanget problematikave lidhur me vendin fqinj, po i sheh ato në sy dhe po mundohet t'i trajtoj hapa sapi me kujdes natyrisht, edhe brenda një kornize të caktuar dhe unë besoj fort tek ajo çfarë është duke bërë zoti Bushati dhe ekipi që ai ka përzgjedhur për të negociator që ai ka përzgjedhur edhe për çështjen e fjalë. Po, është Shqipëria në mes të interesave turke dhe greke në këtë moment? Nuk e besoj.
Jemi më afër me turqit apo me grekët? Se ne jemi më afër me interesat e Shqipërisë. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe brenda interesave rajonale, ne mbrojmë interesat e vendit tonë. Dhe natyrisht në këto interesat rajonale kemi raporte të caktuara me Turqinë, raporte të caktuara me Greqinë. As Greqia nuk sakrifikon raportet e veta me vendet e tjera në rajon për hatrin ton, as ne nuk kemi pse sakrifikojmë interesat tona në raport me vendet e tjera, përfshi qoftë kjo edhe Turqinë edhe Greqinë nëse dëshironi ju. Jo, do doja që paktën ne mos ndodheshim në situatën e sikletshme që përjetoi Kosova pak ditë më parë me gylenistët. Unë nuk besoj. Nuk kemi. Kjo është një çështje që i takon Kosovës dhe duhet ta trajtojnë ata. Kemi plot çështje për të marrë. Sigurisht, sigurisht. Kemi edhe një nga çështjet, në fakt ju jeni personazh, jeni sulmuar shumë nga opozita, nga lideri Basha, i cili fillimisht nuk do e lindte të hynit në zyrë, sot je prapë ju akuzon në vetingun në polici. Si i keni marrë dhënë me opozitën, zotëri Gjafa? Unë jam ministri i brendshëm. Dhe natyrisht nuk pres që të kem dashurinë e opozitës dhe për më tepër të një pjesë, të një segmentit caktuar të kësaj opozite. Dhe di shumë mirë, sam shumë sukses, sam shumë angazhim, impenjim dhe sukses të bëj, aq më shumë kritika do marrë. Kjo është një gjë. Dhe për më tepër, kur këto janë edhe të paragjykuar ose të qëllimshme, apo edhe qëllimqia, kjo për mua nuk ka asnjë ndikim dhe vazhdoj qetë punën time. Nuk jam këtu për t'i bërë hatrin kërkujt dhe për më tepër disa njerëzve në opozitë. Me gjithë atë, besoj, jeni konscient që posti juaj është një post shumë i nxehtë, është shumë pararës tuaj kanë kaluar me siklet në atë opozicion. Po s'është hera parë në jetë që marr përsipër mbi në përgjithësinë e mia sfida që kanë debat të nxehtë. Reforma ndërsi ishte një tillë shumë. Tashim ka rada të bëj këtë gjë, do të jeni të sigurt që do ta bëj në mënyrën më të mirë të mundshme, në respekt të kushtetutës të ligjit dhe në respekt të interesave të qytetarëve të vendit tim. Kjo është për të jam shumë i ndërgjeshëm dhe i përgjeshëm. Në intervistën tuaj të fundit më bëri përshtypje aspekti human, mungesa me familjarët e ka vështirësuar. Kjo është çështje. Jeni jo, dakord, por është një detyrë që ishte një moment. Pra, jeni sot më i fortë se sa që ishit pak më parë në këtë detyrë në ministrit brendshëm, zoti Gjafaj? Jo, jam kam shumë përvojë, pa dyshim çdo ditë që kalon mësoj një gjë më shumë. Por nëse më pyesni për këtë gjë, sigurisht. Patjetër, jam më mirë se ç'isha dije. Kam mësuar gjëra që nuk i dija dije. Sot di gjëra të reja, sepse kam thënë gjëra të reja. Ambicia politike e zoti Gjafaj deri ku shkon? Absolutisht, të mbyll me sukses të detyrën. Deri në fund mandatit. Po sigurisht të mbyll me sukses të detyrën. Pa dyshim. Dhe një pyetje fundit. Pastaj është një çështje që më përket mua të vendos për fatin tim politik. Marrëdhënia tuaj me kryeministin Rama është një gjë. Marrëdhënia shumë e mirë. Absolutisht shumë e mirë se ka her pas here ka zëra që në një deklaratë ndryshe e thoni ju, ndryshe e thot kryeministri. Po sigurisht, pa dyshim diversionet kësaj natyre, spekulimet kësaj natyre janë prezente. Ne kemi një marrëdhënie korrekte, institucionale. Unë ushtroj detyrën time dhe ai më respekton për brenda kufive të detyrës sime dhe më jep mbështetjen e nevojshme që unë të bëj detyrën time siç duhet ta bëj atë. Po Partia Socialiste si është aktuali, zoti Gjafa? Ka probleme Partia Socialiste? Partia Socialiste? Po. Partia Socialiste është më mirë se ç'është kërcen. Pse është më mirë se çka qet? Çfarë ka ndodhur se unë i referohem kësaj pyetje sepse ambasadori Lutha Partia Socialiste ka fituar dy palë zgjedhje. Janë përmirësuar lista tha, ka fituar dy palë zgjedhje konkret. Ka fituar dy palë zgjedhje lokale. Po. Qendrore, ka fituar zgjedhjet lokale, përgatitet të fitojë zgjedhjet e ardhshme lokale. Ka një ndërthurje me aleat. Ka një ndërthurje të shkëlqyer të tre brezave të saj në parti dhe në grupin parlamentar. Ka një grup parlamentar shumë të mirë, shumë të përgjeshëm dhe përgjithsisht është duke funksionuar shumë mirë nga pikpamja e komunikimit me antarët e vetë dhe nga pikpamja e komunikimit me qytetarët. Besoj që natyrisht ka vend për më mirë, ka vend për një mirë dhe ajo që shoh dhe që më bën optimist dhe që më bën të ndihem mirë është fakti që nuk ka humbur komunikimin me njerëzit. Kjo është gjë shumë e rëndësishme. Jo, nuk u kuze e kishte humbur komunikimin.
Ja, edhe njerë të mos ngatrojmë një episod caktuar me të tërë. Po? Ishte një episod. Edhe, naturisht, pa dyshim në gjithë të proces, në gjithë të angazhim, ka dhe gjëra që mund të bëshin më mirë dhe duheshin bërë më mirë, dhe ne besoj edhe nga këto, edhe këto edhe reflektimet, edhe ndjesë, sa kur kërkohet ndjesë, është përgjegjshmëri, është përgjegjësi. Diku kush punon, edhe do gaboj. Ju përgatiteni për zgjedhje thatë të vetëm apo me aleatë? Me aleatët natyral që ne kemi. Por jo me ish aleatët? Ata në opozitë. Jo, sigurisht, po ata herë janë në opozitë, herë në majorancë, si... Unë di që sot janë në opozitë. Sot që po flasim janë në opozitë dhe janë të dhunshëm në opozitë ndaj nesh. Edhe ndaj me personalisht, në rasin konkret, nëse dëshoni ta dinë. Disa prej tyre, sigurisht. Pse janë të dhunshëm ndaj jush? Në retorik? Në retorik, sigurisht. Edhe me akte konkrete në mënyrën e reagimit publik. Po është detyra tyre, ose është mënyra e tyre të parit dhe të qasjes që ata kanë lidhur me pozicion e ri që kanë si forcë opozitare. Dhe për të mbyllur, zoti ministër, është folur... Kemi disa herë që po themi për të mbyllur. Dakor, pyetja e fundit, jo, me që se ju jeni ekspert në shumë gjëra dhe e kam vështirë që ta anashkaloj, është folur për ndryshimin në kodin zgjedhor, që zgjedhja... Ja, kjo është një çështje për shkakun që nuk e kam ndjekur me shumë vëmendje. Jo, po, është një mendim. Është një mendim. Për zgjedhjet lokale është thënë që të mos votohet nominalisht, po të votohet këshilli dhe pastaj këshilli të zgjedh kryetare bashkive. Është një propozim i KQZ-s. Ju do ishit dakord me qëse jemi për zgjedhjet lokale? Unë do preferoja që kryetari bashkisë zgjedhet drejt për drejt nga qytetarët. Po deputetët? Është demokraci shumë luksoze. Unë jam votuar dhe kështu dhe kështu. Në dyja kratë. Jo, jam votuar, unë fillimisht, gjithë karierën time, po fëjse e kam si deputeti votuar nga me sistem majoritar. Po edhe sistemi profesional, me thënë drejtën, ka pasur avantajet e veta. Edhe po ta shosh, për mua personalisht, majoritari mund të ishte, du të prodhon e cilësi shumë më të mirë, independencë më të madhe të, pavarësi më të madhe të deputetve, por nga anë tjetër do dëmton të nga pikpamja afatgjatë, nga pikpamja emancipimit të politikës dhe emancipimit shëqiror, besoj ndryshimi sistemit ka pas vlerën e vetë. Do të kishim më pak gra në parlament, do të kishim më shumë parcelizim të partive politike në teritor, e tjera tjera. Po do kishim më pak apo më shumë kriminel në parlament? Atë nuk di ta them, sepse nuk ka lidhje, unë nuk besoj se ka lidhje kjo me këtë, është spekulim, nuk besoj se ka lidhje fakti që sistemi, është mentaliteti ose qasja që ne kemi për politikën dhe të marrurit me politikë më shumë se sa, dhe përgjegjshmëria që kemi si shërbëtor të qytetarëve në të vend. Zotë Gjafa, ju falenderoj shumë për intervistën në Repolitikës. Falenderoj për mundësinë që më dha. Nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të intervistës me ministrin e Brendshëm Fatmir Gjafaj. Kemi diskutuar për shumë tema dhe si në aspektin e rendit dhe sigurisë publike ashtu dhe të aktualitetit politik. Natën e mirë dhe mirupafshim.